Me rastin e festës së vitit të ri, karate klubi Ulqini për të gjithë voglushët e klubit të ndau dhuratët e fund vitit. Në ambientet e klubit ishin të tubuar antarët e klubit, prinderit dhe sponsorët e aktiviteteve dhe garave të ti. Në emër të udhëheqësisë së klubit të pranishmit i përshëndeti Ardita Rama, e cila njëkohësisht ka bërë edhe përmbledhjen vjetore të klubit, i cili tash 43 vite me radhë si ambasadori vërtet e përfaqëson qytetin e Ulqinit në gara vendore dhe ndërkombëtare. Klubi i karates Ulqini është klubi i parë i karates në komunën e Ulqinit dhe që nga themelimi i tij para 43 viteve e deri më sot, garuesit e tij kanë korur suksese në çdo garë që kanë marrë pjesë. Klubi është i njohur për punën profesionale të ekipit të trajnerëve të diplomuar, dëshmi e të cilës janë medaljet dhe kupat e panumërta të fituara nga garuesit tanë. Garuesit e klubit të karates Ulqini gjatë vitit 2018 morën pjesë në 31 gara të ndryshme vendore, ndërkombëtare dhe mbarkombëtare. Ata janë fitues të 333 medaleve, 190 të arta, 99 të argjenta, 115 të bronzta dhe 32 kupa në disiplinat ekipore dhe individuale. Po ashtu, në këtë vit, nga radhët e klubit të karates Ulqini, kemi një trajner të licensuar në Federatën Botërore të Karates, Kujtim Sukaliqin. Klubi i karates Ulqini në çdo garë që ka marrë pjesë, ishte çdo herë ndër klubet më të mirë, me suksese kulminante, dhe çdo herë radhitej ndër më të mirët në renditjen e përgjithshme, duke nderuar kështu traditën e vet dhe emrin, të cilin e mban me krenari tash 4 dekada, emrin e qytetit tonë të bukur Ulqinit. Si përfundim, mund të shtojmë se garuesit tanë meritojnë respekt, përkrahje e lëvdata, sepse këto rezultate janë të ralla dhe janë të arritura me mund e me pun të palodhur, duke marrë pjesë në 31 turne të ndryshme, sepse në 31 turne u përmend emri i qytetit tonë dhe gjatë tërë vitit ishim ambasador të denjë dhe promovuesit më të mirë të qytetit në vendet të ndryshme, pasi që jemi klubi me më shumë gara në vend dhe jashtë vendit. Të ndëruar të pranishëm, ju falenderoj të gjithëve përzemërsisht, jo vetëm që jeni sonte me ne, por për përkrahjen tuaj gjatë tërë vitit. Falënderimi veçantë shkon për ju prindër, pastaj për sponsorët pa të cilët pjesëmarrja në gara do të ishte e pamundur, si dhe për mediat që na përcollën tërë vitin duke njoftuar opinionin për rezultatet tona. Falënderit edhe televizionit të UTA që edhe sonte janë me ne. Në këtë ceremoni festive të pranishëmve ju drejtua edhe kryetari i klubit të karate klubit Ulqini Nexhat Lajka, i cili udhëheqësisë dhe antarëve të klubit ju uroi suksese edhe në vitin që vjen. Po ashtu të pranishmit i përshëndetën edhe kryetari i Rotary klubit për Ulqin Aleksander Dabovic, si dhe në emër të sponsorit Kalaba Company, Foli Yll Kalaba. Në fund për antarët më të vegjël u ndan dhuratat.